Këto gratë, doja që nuk votojnë për gratë, Iris, apo nuk i kemi votimin këshu? Eksaktësisht, unë këtë do thoja, që ai 30% që në fakt nuk është mjaftueshmërisht për të kuptuar që gratë janë përfaqësuara në politikë. Unë kam qenë gjithmonë pro kësaj kuotës, për të vërtetë, sepse në një vend maskilist, patjetër që duhet ta fusësh është diskriminim, po është diskriminim pozitiv, për ndryshe do përfundonim si ato parlamentet që kemi parë më përpara në Shqipëri, që janë 130 burra dhe janë 10 gra që i numëron me gishtat e dorës. Ja, dëshirë e zjarë, faktisht, i shofish burrat të dyrë të gjykatave që të kërkojnë, që të mbrojnë nga diskriminimi ndaj grave, e kupton? Kjo është një histori që nuk mbaron kurrë. Jo, kjo është një histori që mbaron, sepse në fakt këtu unë nuk mendoj se për sa kohë që t'je ke ndarjen e popullsisë në femrat e meshkuj, duhet jetë merit, them unë, jo kurrë. Duhet jetë merit, por në qoftë se merita nuk është e drejtë, edhe të futin listë partive, s'ka sikur. Shiko, unë pa diskutim nuk mendoj që partia duhet nominoj gra idiote, sepse po e bëri këtë, e dëmton kauzën e kauzën e grave, sepse duke quar gra që janë... Kush e thotë që janë gra? Gra që nuk janë përfaqësuese. Subjektive kjo?